Se çdo ditë tjetër ky është momenti i Islit, pas lajmeve të radios, cili titujt kryesor të gazetave për ata që janë zgjuar më vonë se ora 7. Dhe me gjas, më shumë interes ka tani, sepse tani janë zgjuar për shkak të ditës pushimit, me fat ata që na shohin. Po, për gjithë ata që po shohin ditën e pushimit, ne që jemi në ditë pune, ju vim në ndim në këtë orë që është ora 8, vim me titujt kryesor shkurtimisht kësa herë. Gazeta Shqip shkruan formulari afati i fundit për zyrtarët, rastet e penalizimeve, procedurat dhe kur u jepet një shans i dytë deklaruesve. Publikohet vendimi për dekriminalizimin pas 4 majit mes verifikimi funksionarëve të administratës dhe të zgjedhurve politik, përgjigja brenda 2 javësh. Për ata që interesohen mund shletoni faqet 2 dhe 3 tek Gazeta Shqip. Për të vijuar tani tek Panorama. Ligji i rikush spaguan kredin i merret rroga. Pedagogja e magistraturës Mariana Semini shpjegon ligjin për falimentimin, masat e reja për individet që nuk paguajnë kredin në faqen 7. Kështu shkruan te Panorama, kalojmë tek e përditshmja sot tani. Robert Papa, janë njerëzit që zhduken arin nga Shqipëria, sherrin mes Ramizit dhe Nexhmies, roli Adil Çarçanit dhe Sorosit në grabitjen e 300 milion dollarëve. Në Bankën e Shqipërisë u hap seksioni i kambizmi, drejtohej nga Gazhga, që kishte akses tek Adil Çarçani dhe ishte mik i njërit prej djemve të Enver Hoxhës. Thuaj se fitonin çdo vit 50 milion dollar, por në vitin 90 thanë se humbën 300 milion dollar. Keni mundësi të lexoni në faqen 3 tek e përditshmja sot. Shkojmë tek Gazeta Shqiptare tani. Dekriminalizimi, kush rrezikon punën nëse zdorëzon formularin? Zyrtarët e lartë duhet të paraqesin vetë deklarimin deri në 4 maj. Detajet e formularit të vetë deklarimit sipas ligjit miratuar nga parlamenti dhe administratorët që duhet të kenë në dorë, funksionarët e lartë që nuk deklarojnë të dhëna do ndalohen të zgjidhen në faqen 3 e gjeni tek Gazeta Shqiptare për të vijuar me shekullin. Dhunoi nxënësit, lirohet mësuesi. Gjykata lë të lirë mësuesin Ostrenit pasi prokuroria nuk gjeti prova që e fajsonin. Agi Muça Leçelin fiton betejën me drejtësinë, fshatin dhe ministrin. I akuzuari mohon dhunën ndërsa i thot gjykatës se fëmijët që kanë dëshmuar nuk janë të shkollës së tij. Detajet i gjeni në faqen 11 tek shekulli, tek kryeartikulli kësaj të përditshme je, e cila i rradhën tani mapos. Pas ngjesjes në kuvend, lumer në dorë negociatat me Partinë Socialiste dhe Demokratike për reformën, larkësuit medias, ambasadori amerikan bashkë me ekspertët e Obdatit dhe Euraliusit po zhvillojnë takime me përfaqësuesit e dy kampeve për gjetur zgjidhjen që do të zhbllokonte punimet e komisionit të reformës në drejtësi që ngjeci javën e kaluar. E gjeni tek faqja 5. Shkojmë tek Gazeta Tema. Paralajmërimi i Edi Palokës, Partia Demokratike kërcënon përmbysjen e qeverisë me çdo mënyrë. Lexoni në faqen 3, shoqëruar dhe nga kjo foto, jemi duke parë në ekran faqen e parë të Gazetës Tema në këtë hënë. I jemi një vështrim tani Telegrafit, ligji luftës Greqi-Shqipëri, dokumenti ekskluziv i qershorit 99. 25 vjet demokraci, asnjë hap para në çështjen shqiptare të çamërisë, retorika e Tiranës dhe Afinës zyrtare dhe dokumenti plot i notës verbale të Ministrisë së Jashtme të Greqisë për homologen e saj në Shqipëri, materiale që botohen për herë të parë e gjeni në faqen 6. Kjo është Gazeta Telegraf, shkojmë tani tek dytë përditshmet në Kosovë, shohim zërin të parën. Komandantët e UÇK-s, milionerët privatizimit për toka bujqësore lokale e fabrika janë paguar shumë më të mëdha kryesisht nga ish luftëtarët e UÇK-s, të cilët sot janë pronar të pronave që kushtojnë miliona euro. Në listën e blerësve që posedon Gazeta Zëri janë vëllezërit, por edhe familjarët e ish komandantëve të luftës. Në faqen 6 e lexoni shkrimin kryesor, ndërkohë shohim koalitore. Lexojmë aty në faqen e parë ndërtesën që nuk ja miratoi Jahjagës, Thaçi e dëshiron për vete. Që për vitin 2014, presidenti Jahjaga kishte kërkuar të transferohej në objektin e ish-komitetit, ndërkohë ish-kryeministri Thaçi nuk ja kishte miratuar kërkesën presidentes Jahjaga për të transferuar me zyrë në objektin ku aktualisht gjendet Ministria e Kulturës, Sinisë, Sportit dhe ajo bujqësisë. Tashmë kur ka ardhur vetë në krye të shtetit, Thaçi ka kërkuar nga qeveria të bëhet gati shtëpiere në mënyrë që detyrën si president ta fillojë në ish-komitet. Për këtë flitet në hapësirën kryesore të Gazetës Koditore, kemi përfunduar këtu edhe në këtë ndërhyrje të dytë me titujt kryesor në faqet e para të gazetave. E në mira, këto ishin përditshmet edhe në këtë ndërhyrje të dytë. Mirë, Isli, faleminderit. Ditë mbar. Edhe ty, ditë gëzuar feste, ndërkohë duke pasur parasysh që 14-a është dita verës, nuk mbetet vetëm me kaq, por mbetet edhe në nivelin e ndërgjegjësimit që gjithë secili do duhet ketë për mjedisin dhe sidomos për lumenjt.
Her pas herë ne themi që detet tona janë të ndotura si pasojë edhe e ndotjes lumeve, të cilat pastaj nga rrjedha që marrin e shkojnë deri në det hapur, sillin gjithë papastërtitë e një papërgjegjshmërie më së shumti njerëzore, por edhe të atyre që e kanë në dorë të mirë administrojnë pushteteve vendore. Duke pasur parasysh që ka një agjenci që merret me zonat e mbrojtura, ne kemi në studio zotin Zamir Dedeje për të na treguar më shumë se çka aksion do të ketë nga sot e në vijim për të kuptuar se si do të shpëtojmë lumenjt tek e para. Shihni pak pamjet që do të ose ka nxjerrë regjia, po mirë ti ishte ti nxjerrte në transmetim. Tregojnë se në zonën parkun kombëtar Divjak Karavasta, shkumbimi është një nga lumenjt që ka her pas here nga rreshtet dendura del nga shtrati, duke krijuar përmbytje. Po rrjedhoi pastaj nga përmbytja çfarë ka lumi nga papastërtitë e nxjerr në natyrë. Dhe ajo që shihni është dëshmia më konkrete asaj që sapo thash. Anis mirë. Zoti Zamir, duke sigur nuk ka nevojë dhe për koment kjo që shohim, por a do ketë ka një afat se kur mund të pastrohet dhe si bëhet pastrimi? Do më thënë se nuk është se shkuam sot e pastrojmë lumin shkumbin edhe duhet ndërgjegjësim, si mund të realizohet kjo? Pa tjetër, atër, në radhë parë, më lirëni të turoj dhe unë gëzuar ditën e verës, si djalë me origjinë Elbasani më takon të them. A, gëzuar, pas kemi një Elbasan ligjit po, ashtu në studio. Pika dytë është kërë këthejmë i ke lumejt, është që ashtu si ta dhe hino, 14 marsi, për ne ditë verës, për në botë ka një domethënie se caktuar si dita për veprimtarit për lumejt. Dhe agjensia jone ka marrë këtë ditë për të sensibilizuar, ndëgjësuar dhe për të marrë aksione konkrete për pastrimin e lumeve. Edhe kemi marrë lumin shkumbin i cili ka dy pjesë që lidhet me zonat e mbrojtura, në pjesën e librazhit që Benikut dhe në pjesën e që thatë juve të shkumbinit në fund fare të pjesës parkut Divjakës. Nuk mund të them që kjo punë merr fund me një herë, por duhet të fillojë dhe biles ka filluar një lloj ndërgjegjësimi. Fenomeni është shumë i thjeshtë, sa lumenjt kalojnë pranë qendrave të banuara, qendrat e banuara kanë zgjidhur një mënyrë shumë të thjeshtë, sidomos ato rurale, që i vendosin betjet pranë basenit lumos, karpatave të lumit dhe her pas here lumi kur shton sasinë e ujit, i pastron dhe i sjell në fund dhe duket sikur ka fajin pjesa e derdhës, por në fakt problemi është shumë i lartë. Nuk mund të them që shkumbini është lumi më i ndotur, sepse po të shikojmë është pjesa e Erzenit dhe Ishmit që ka pjesën Tiranë-Durrës, që ka dhe popullat më të madhe dhe po të shkoni në Gojderën e Ishmit të shikoni të njëjtën pamje, që janë shumë tronditse. Megjithatë, kjo punë duhet të fillojë. Ne kemi zgjedhur 14 marsin si një ditë veprimtarie. Do të jemi sot prezent në sheshin Nën Tereza me një stand ku do i bëjmë thirrje qytetarëve ta vazhdojnë këtë punën e ndërgjegjësimit të vetë kontrollit të hedhjes mbetjeve. Do të jemi atje me një stand duke me student Fakultetit të Shkencave dhe Fakultetit të Inxhinierisë Mjedisit, të cilët do të jenë situar me ato që ju japin mesazhin nga ana jonë. Okay. Dhe do mundohemi të involvojmë. Pastaj kjo do vazhdojmë me një aksion. Këtu ishte Erzeni kanë pushtypje nga pamjet. Po. Tashë, domethënë të gjithë kanë ose një pjesë e mirë kanë ndërtuar buz lumejve, vetëm se e di çfarë. Zotë Dedej, dakord, ndërgjegjësimi është një formë, por unë kam përshtypjen që më shumë se ndërgjegjësimi, e cila pasaj ngelet thjesht në nivel personal, do duhet të jetë ndërhyrja e institucioneve për të ndalur gjithë këtë që ne shohim me sy të lirë çdo ditë. Padyshim. Ku jemi në këtë drejtim? Atëre, të paktën për Elbasanin ka një lajm të mirë që po ngrihet një senatori, senatori i parë që ndoshta do të jetë efektiv në Shqipëri dhe që do të prodhojë, do të djegë mbetjet dhe do të prodhojë energji. Është në proces të ndërtimit. Nga ana tjetër, po prapë në lumin shkumbin do të bëhet ndoshta mund ta quaj eksperiment, por është edhe është provuar në botë, po provohet para në Shqipëri, rrjeta notuese përgjatë lumit, cilat do bllokojnë mbetjet urbane, cilat do të lëvizin përgjatë rrjetës lumit dhe do të evadohen nëpërmjet një konvejeri jashtë saj. Pra këto janë mjete që curat për të pastruar atë efekt. Ndërko, kur thoni ju çfarë do bëhet, është absolutisht e vërtetë. Fillon nga pushteti vendor, i cili administron mbetjet. Dhe në këtë pikpamje do të jetë më interesuari që të vetë ketë vend grumbullimit. Vend grumbullimit dhe depozitimet ne i kemi quajtur shumë herë landfillde, që është groposja e një farë mënyre e mbetjeve urbane. Kemi mangësi do të thënë në Shqipëri në këto landfillde të standardeve europiane,
Sharra ishte afruar, po po e zaurohet si vend depozitim, ka qenë ajo në bushat që u ngrit para disa vitesh dhe për çuditë të gjithëve filloi të funksionojë, por që po mbaron po mbushet dhe ajo. Ju po apeloni tashmë zoti Dite që të ngrihen landfillet të reja në mënyrë që të shmanget se ndoshta edhe njerëzit s'kan ku t'i çojnë. Kjo është politikë e biznesmenëve, edhe bizneset apo dhe ka një plan strategjik ta provuar nga qeveria për ndërtimin e landfillëve. Ka disa komente mbi atë plan strategjik, por që ka një plan strategjik për ngritjen e landfillëve të mëdha. Keni parasysh që mbetjet si çdo gjë tjetër ka dhe koston e vet. Dhe koston e paguajnë qytetarët, e cila është taksa që ne që bashkitë ose të domthon pushteti vendor bashkitë tani grumbullon. Të duhet ta investojnë në këtë më. Qyteti dhe qeveria duhet marrin përsipër ngritjen e këtyre landfillëve të mëdha ose incineratorëve. Dhe pastaj do të shkojnë të gjitha nga një sistem grumbullimi deri në sistemin e depozitimit të djegjes. Vetëm pak këtu tek kjo që tha Mira. Okej, okay, ndoshta qytetarët s'kan ku t'i çojnë dhe i hedhin. I bien shkurt se nuk kanë asnjë mundësi, nëse s'ka një landfill ku ta çojnë. Ja mënyra se si e trajtojmë në natyrë, natyra her pas here nuk na e lë kusurin. Na e kthen mbrapsht. Teorikisht duhet të ekzistojë kështu sepse nuk e pse i hedhni në vend të caktuar. Nuk e pse hedh kudo, por do të hedhësh në vend të caktuar. Padyshim, padyshim, po themi që ndoshta janë të gjendur përpara një kaosi, se në momentin që institucionet nuk veprojnë ndonjëherë, njerëzit janë kjo është domosdoshmë. Kimi është kurdë, domethënë dhe s'vendojnë në termafaxhan. Shqiptarizëm, sepse po të shkosh. Si e bën rajoni? Si e kanë zgjidhur vendet të Shqipërisë? Po të shkosh për shembull në Malë të Zi, do të shohësh që buzë rrugës ka disa qese, që cilat kanë një ngjyrë të caktuar. Dhe njerëzit i vendosin. Nuk mund të shkojë makina e pastrimit në çdo fshat rural, po fshati, dhe këtu është ndëgjësi e vëllor, mund t'i fusin në një qese dhe t'i vendosin vendet caktuara dhe makina zakonisht kalojnë një herë në javë ose dy herë në javë, sepse... Po asa ta nuk e kanë shpikur, e kanë edukuar, sigurisht. Institucionet kanë promovuar politika, kanë bërë fushata. Sigurisht. Apo jo? Me gjitha të zotë dhe dejë, okej, okay, dakord, ja ky jemi ne jemi një vend që dakord, ne përpiqemi të ruajmë lumenjt, ndoshta Mira ka një lloj drejte kur thotë që sillemi ashtu siç e shohim mjedisin, kuptimin e shohim mjedisin pizë e trajtojmë po keq. Ka njerëz që marrin shtëpi me mbi 1000 euro metër katror mes Tiranës dhe hedhin akoma mbeturinat nga dritarja dhe kjo është realiteti pashmangshëm. Megjithatë, duke pasur parasysh që institucionet dhe këtu vazhdojmë ngulmojmë, a ka pasur gjobitje të bizneseve të cilët ndoshta sillen kështu, pra hedhin beturinat në rrjetin e lumenjve. Familjarë cilët e bëjnë këtë punë dhe vim në këtë pamje cilat i shohim me sy të lirë. Pra ka pasur ndërhyrje ndëshkuese të autoriteteve për këtë gjë, pak në ndjenin tuaj. Kjo është pjesë e inspektoratit mjedisit, por unë them me siguri që po, ka pasur, jo më tepër të individëve privat, sesa të bizneseve, dhe të pushtetit vendor, i cili ka detyrë funksionale të marrë masat për këtë punë. Jemi në fazën që, ashtu si thoni ju, duhet të japim zgjidhje dhe pushteti vendor është i halka e parë që duhet filloj të mendojë për këtë punë. Mendoj që tashmë edhe mendimin e Ministrisë së Zhvillimit Urban pati një hartë, u zhvillua një hartë e gjithë pikave të nxehta ose pikat ku janë vend depozitimet e pa licencuar ose këto që ne i themi hedhje, domethënë grumbullime mbetjes se po e hodhi i pari, ka dhe një reklam shumë të bukur dikush nga ju nga televizionet e bën që hedh dikush një diçka atje dhe pastaj të gjithë e përdorin si vend depozitimi dhe her pas here ato ose pastrohen vet ose i djegin dhe kthehen vetë dhiu në grumbullime të pa nevojshme mbetjes. Them që kjo puna e gjobave është e nevojshme. Po më tepër se ta punë e gjobave, është punë e institucioneve dhe individit vetë për ta reguluar të punë. Shoqëria ka arritur në atë nivel që është vend vetë dëgjësuar për problemin e mbetjes. Jo, të vëmë atë qesën në atë ngjyrën si në Malzi dhe shkojnë mësojnë njerëzit, shkojnë aty. Ne në zonat e mbrojtura të vëmë qesën. Ne në zonat e mbrojtura të japim një shembull që të paktën parku kombëtar do të jetë një simbol i pastërtisë dhe që të fillojmë me publikun, me komunitetin rural, që të filloj të mbledhin në qese dhe të kaloj. Kam përshtypjen që ka hapa për pozitive. Ja, atëherë provojeni këtë mënyrë, se ndoshta është më funksionale. Ishte me ne zoti Zamir Dedej, drejtori i Agjencisë Kombëtare të Zonave të Mbrojtura. Ne do të ndalemi. Edhe gjithë në orën të sheshin e Tereza, mundoni të vini ke stenda për që ne kemi hapur për lumenjë, sepse do të ketë edhe ca piktura të llumbasave. Ne do ofrojmë bluza kapele për t'i ofruar. Jo për t'i hedhur në lumë. Jo, fëmijët i kiftojmë për këtë pastrim. Patjetër, faleminderit shumë zoti Dedej. Ka djem cilët merren me rugbyn Tiranë. Ju thon rugbyn Tiranë. Po natyrisht që po. Ka një ekip i cili ecën baza profesioniste që ndronin me ne për të njohur vetëm pas pak.
Mi dihet botërisht që shqiptarët vdesin për futboll. Ky nuk është një to futboll, dhe se vërtet nuk është se kam një uri të dendura në fushën e sportit, po arri të dalloj që ky është një top ndryshe. Vjen nga familja e futbollit, po bëhet fjalë për sportin më të ri që ka hyrë në Shqipëri, është krijuar një skuadër, quhet Rugby Club Tirana apo Klubi Rugby Tirana. Klubi Rugby Tirana është rugby, nuk është amerikan, është britanike. Pse ngatrova me futbollin amerikan? Për shkak të topit shumë. Okej, po i prezantojmë diem. Okej, Arnaldo Telo, i cili është sportist në Tirana Rugby Club dhe Ditmar Halla, po ashtu të dy pjesë e këtij klubi. Po. Okej, forma topit dhe djem na bëjnë të kuptojmë që në ndryshim nga futbolli amerikan që realisht mund të shkosh edhe me këtë lloj formë goditje, jo, kjo ka një tjetër mënyrë të pastimit topit. Pra me dy duar e kalon tek pasopra. Kapë. Hepra. Oba. Shumë. Çuna, përveç faktit që është një sport i cili është ndoshta po them i panjohur në Shqipëri dhe është në faza embrionale, në fazat e para. Sa e vështirë është bëni një ekip? Se mund të ketë një, dy, tre që e njohin, po të kryoni një ekip me shumë tjerë, kam përshëmin që ju është dashur shumë punë. Shumë punë, sepse ka filluar puna që, do me thënë, fazet e pare kam filluar në 2013, që u morën seriosisht, pavarësisht se ne kemi luajtur shumë dhe më përpara, po thjesht për pasion. Do thënë, 2013 u morën seriosisht gjërat dhe prap me shumë vështirësi kemi arritur tu ku jemi tani, që kemi rreth 40 pjestarë dhe më shumë. 40 pjestarë cilët prap nivel amator luajn apo çuna po përpiqen bëjnë gjithmonë me profesionist. Normalisht, shiko, ne jemi në nivel amator, domethënë jemi fillimi fare jemi ke haja. Shkosh deri ke profesionistët, është rruga shumë e gjatë. Po gjithsesi, në nivel amator po bëjmë gjona në këto moment goxha të mirë. Çunat po shtojnë dita ditës, sporti është shumë sport i bukur, domethënë. Është argëtues? Shumë. Kemi një adrenalin pa pame, do më thënë, më të barazoj me sportet e dy luftimi, do më thënë, me boxing, me kickboxing, adrenalin është një. I qëma për kuriozitet publik, nuk ka një ekip tjetër që mund të ketë një përballje midis një ekipi dhe një ekipi tjetër. Ju jeni djem të klubit Tirana, ndani në dy grupe dhe përballeni me njëri tjetrin. Me njëri tjetrin. Do më thënë, për momentin në Shqipëri nuk ka një ekip tjetër përveç se neve që jemi ndarë në dy ekipe për momentin. Është Tirana Rugby Club ose Klubi Rugbis Tirana dhe Ilirët. Klubi Rugbis Ilirët, do më thënë që është pjesë e Tirana ose si them është derivon nga ekipi Tirana, të shumat e Tiranës. Okay. Janë ndarë në dy ekipe, pavarësisht se stërvitja bëhet e përbashkët. Okay. Por në të ardhmen shpresojmë që të bëjmë një ndeshje rugbie me ekipe shqiptare, derbi Shqipërisë, rugbis, derbi Tiranës. Shumë mirë, për ta kuptuar, ju shihni futboll si gjithë në tjerët. Ju jeni tifoz Tiranës apo të Partizanit? Na fal, jemi tifoz Tiranës. Mirë, okay, rregull. Se mendoj të kishte për shembull një përballje Tirana Partizani në rugby. Se si do ishte? Do ishte mirë, do ishte mirë. Po për momentin, domethënë kemi krijuar këto dy ekipe, domethënë Tiranë dhe Ilirët. Nuk... Domethënë ideja ishte mos krijonim ekip në dytë Partizani, nuk duam edhe ta ndajmë pak rugbyn nga futbolli. Jo e njëjta gjë. Domethënë derbi është Tirana Partizani futboll, nesër pas nesër derbi do jetë Tirana Ilirët. Pse quhet rugby se nuk e kuptoj, ka ndonjë kuptim ndonjë apo nuk e? Nuk i keni hyrë kësaj historie me terminologjinë, pse? Është sport i vjetër. Nuk i futur atë, është shumë i vjetër. Normal, normal. Domethënë shtetet që kanë qenë i shkoloni britanike ose shtetet britanike kanë jashtëzakonisht zhvilluar. Duke fut këtu në Europë që janë fuqi të themi është Franca, Italia, janë zhvilluar shumë edhe në Rumani, në Gjorgji, Rusi, po ka një hapje kote funit. Në vendet e Europës lindore. Po, dhe vetëm gjithë botën, po mundohen që ta shpërndajnë sa më shumë rugbyn si sport. Gjithashtu edhe në Ballkan domethënë. Është vërtet të paktën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës futbolli ynë, futbolli klasik, ata po investojnë shumë sepse duan ta kthejnë sport masash, ndërkohë që në fakt sportin e tyre kanë futbollin amerikan. Edhe mbetemi pak te kjo. Ka shumë një që e ngatërrojnë si koncept. Ju ishit shumë radikal. Unë i pari ngatërroja, thash si futbolli amerikan, ju më thatë s'është kështu. Është krejt tjetër gjë. Po ka shumë ndryshime, domethënë dhe i para siç ju tham është dhe pasa, që në futboll amerikan pasohet para, ndërsa në rugby nuk lejohet pasohet para, pasohet vetëm mbrapa. E dyta është që ne luajmë siç jemi, pa mburoja pa asgjë tjetër, përveç ata dalin me kokore. Jo, domethënë kështu siç jemi mund të luajmë që tani. Edhe vetëm mbrojtja e dhëmbëve duhet, për arsye që goditjet në kokë, domethënë kaq.
Kjo, desha të shtoj, të shkoj diçka atë që tha Ditmari. Diferenca është kjo domethënë baza. Në futboll amerikan topi lëviz para mbrapa. Në rugby topi duhet të jetë gjithmonë mbrapa. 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 Qofse ti topi nuk është mbrapa ose paralel me ty që e pason, atëherë është faul dhe i kalon topi kundërshtarit. Indietro, domethënë. Ju veproni indietro, nuk ju merren mend? Jo. Komunikimi është frena mirë. Do fitosh metra në fushë lojës me topin duke vrapuar përpara. Kjo është një gjë që e bën më domethënë i çik më të vështirë sepse duke pasuar para ti mundohesh të avancosh. E kuptoj. Edhe është shumë e vështirë, po prap ka atë. Cila pjesë e trupit duhet të jetë e fortë shumë? Shumë e fortë shpatullat. Duhet të jetë shumë fortë, asë me atë goditesh domethënë kontakt i parë. Duhet të jenë normalisht shpatulla, duhet të kesh një konstrukt të mirë domethënë. Nuk është e nevojshme siç është futbolli amerikan, domethënë që janë gjithë fit maksimum muskuloz. Vetëm muskuj. Rugbya është diçka më ndryshe, është më për masat, për popullin, sepse çdo kush si një person që mund të jetë 60 kg, nuk e di një gjatësi normale, ka vendin e vet në rugby. Gjithashtu një person që mund të jetë 2 metra i 150 kg, ka prapë vendin e vet në rugby. Çuan, jeni duke thënë që me gjasë, nëse një moment në Romania unë mund të vitek tek ekipi rugby, nuk është që ju më merrni para me gjithë bardh. Më fal, po për qenë sinqert, je më fit se çuna. Po ke 10 vjet që bën palestër. Më marrin para, po mirë, dakord. Kam përshtypjen që këta kanë super rezistencë raport me ne. Po duhet të kenë, duhet të kenë. Ama ka një profesionist që ju tregon mënyrën e duhur, apo ju shihni në televizor edhe duani fush? Fillim e nisëm vetë, do me thonë, thjesht me pasion duke lexuar, duke parë në YouTube, po pastaj na erdhi ndihma nga jashtë, ndihma parë ka qenë Gino Drangu që u bë dhe trajneri i parë, do me thonë, edhe kishe një eksperiencë 5 vjeçare në Angli dhe na ndihmoi shumë. Më pas erdhi një lojtar që ka luajtur semi pro, edhe ky është Adam Vernon, edhe na ka ndihmuar shumë, domethënë. Ky është ai që na ka çuar në nivelin tjetër, le të themi. Megjithatë ju e dini, sport pa para nuk bëhet. Po, bëhet me pasion. Bëhet dakord, me pasion. Shumë dakord, pasioni vjen një moment mbaron. Si i bëhet që të gjeni forma për ta mbajtur ekipin të shkojë përpara? Forma. Format për momentin janë të pakta. Shqyrë Zotit akoma ecim me pasion. Ju e bëni vetëm për pasion dhe vetëm për argëtim. Keni ndërkohë profesione më vete dhe punoni, marrë një punë. Normal, stërvitja dy herë mjaft është, kështu që nuk është se të shumë impenjativ. Të shqetëson në punën e tuaj të përditshme, fundjavë. Ajo po na çon përpara, deri tash po bëjmë gjëra të mira, të themi për atë fillimin ton, domethënë, pa shavash. Bazë materiale? Sa jemi? Topa. Shkoni të shumë jashtë, blej 5 topa sili, këtë shumë, do me thënë, jemi sajuar dhe i tani. Gjithë shka është e vetë financuar, edhe gjë që nga kam bajt, do me thënë... Kjo është pasion i vërtet. Po. Plus kemi pasur dhe dhuratat vogla nga njërez jashtë rugbys, por me atë pasionin, me atë dëshirën e dyre për ndihmuar, nga ka dhënë diçka të vogël, për shumë. Kjo këtu, me që kemi rastin, shtobi zyrtar i finaleve i botrorit, që u zhvillua para pak muajsh, te kemi dhurat nga ideal, vjen keq pos si amaj men emri. Ka problem me gjesti, gjesti mbahet mend, kështu që po keni fush ku stërvitemi? Stërvitemi ke kompleksi Dinamo, domethënë për momentin. Ju a ka krijuar kushtet bashkia, shkoni trokisni atje. Kemi trokitur, na kanë ndihmuar deri në far mënyrë, po për domethënë aty kemi gjetur vend për ta zhvilluar, se ka qenë i shteti si bie dhe thjesht shkoni. Shumë shumë. Çuna përpara 3-4 vitesh kur në Wake Up flisnim për kriketin si një sport i cili natyrisht pe fasë erë doli dhe kriketin në Shqipëri. Edhe sporti i mbretreshës dhe atyre sërës lartë që pinë çaj dhe luajnë kriket, ne u çuditëm se si kishte 4-5 veta që e bënin këtë punë. Nuk është se ka në një kuptim sportet të cilat nuk gjenë një formë eksperimentale. Po, kjo është pyetja fundit. Si do gjeni ju mënyrë që ta masivizoni këtë gjë dhe të fusni edhe të rinj cilët ndoshta edhe duke u parë tani në ekran mund të jenë bërë kurioz dhe të vinë t'ju takojnë, si i pëlqen? Mënyra që mund të na kontaktoni, domethënë nëse janë kurioz, është nëpërmjet faqes së Facebook-ut, sa ajo është më edhe për të rinj. Thjesht kërkoni Klubi Rugbys Tirana, dërgoni një mesazh dhe jeni të mirëpritur në stërvitje që zhvillohet çdo të shtunë dhe diel në orën 1 ke kompleksi. Okay. Edhe vjen përmendet që është falas, okay, që nuk ka pagesë. Desha të them diçka, ke pse na dolën tem ke kriket. Po, edhe ne, Klubi Rugbys Tirana, ka qenë i ftuar në ndeshjen e parë të kriketit që zhvilluan në Shqipëri. Do të thënë kemi ndihmuar në kriket, kemi bërë ndeshjen e parë në rugby.
Okej. Okay. Shumë shumë mirë. Një angazhim ja, shef, e shef që pas ka pas. Në publicitet më sqaro këtë kriketin. Dgjoj, okay, ja ta. Sa më duket si biskot. Jo, jo, jo. Se ngatrove kriketin, dgjoj. E ke parasysh atë që rreth mamjot mishin? Po. Ta mësoj vetëm pas pak, okay. Se si mund t'uash me top dhe basë. Okej, okay, Dima, faleminderit që ishin në program. Faleminderit që ishin. Ne do t'ndalim e këtu, do t'rikthejmë vetëm pas pak. Qëndroni me ne, sepse do t'vi një nga modelet shqiptarët njohur ndërkombëtarisht në Australia, i quhet Alessio Alie. Ka hap fjalë për veten që ka pasur një raport me një politikanë, një deputete, njerëzit po pyesin kush. Jo më tepër se kush është, se sa për mënyrën se si po qaset tani publikisht, do ta pyesim vetëm pas pak. Qëndroni me ne. Më pëlqeu shumë se si e tha Eno, se si e para tha ardhjen e Alessio Alisë sot në Wake Up, i ka hapur fjalë vetes se ka kaluar një natë me një grua që merret me politikë, mund të jetë deputete, emri nuk dihet, edhe e ka thënë vërtetën edhe se ka thënë, por më shumë se sa për deputete në fjalë, nëse ajo ekziston gjithmonë, ne do t'ju prezantojmë me Alession në një plan më të gjerë. Mirëmëngjes Alessio. Mirëmëngjes. Mirë se erdhën program gjithë. Mirë se u gjeta, po më vjen të pëlqesh se ke puna deputetëve bëu kështu. Po pra, po ti pra e the. Po nuk e dija që ka ndaluar seksi për deputetët në Shqipëri. Jo, në fakt nuk është ndaluar seksi, se deputetët janë femra si gjithë femrat e kësaj bote që bëjnë seks. Një gjë që na bën përshtypje është se në përgjithësi ka qenë një rregull i pashkruar që djemt bëjnë dashuri, por nuk shesin mend dhe nuk mbushin gjithë tavolinat që kanë bërë seks. E nuk e dihet se kam thonë disa herë, se unë pasos dytë natës nuk majë menë shumë gjonë, se është dhe jetë a ime. Mund të ke qenë edhe, mund të ke kapë me zore e deputetja, më ku di gjonë këta, se si majë menë. Dakur, dakur, po. E gjo, titulli asaj gazete ka qenë një bombë, ka thonë të rritën. Ishte abuzim? Jo, një gjo, gazeta unë nuk bomba që rërë, nuk më nërvëkosin gazeta asë njëse, pse ka në të titlën, janë shumë titlë që du titlë për përshitë. Unë, ato fjalët e mia që i kam thonë janë brenda, ato që i kam thonë të vërtetat. Tani edhe sukur të ishte e vërtet, më kupton një gentleman as jes fletë se kush ka qenë ajo. Kështu që, jo deputete, po sukur të jesh një person i thjesht, apo një person një femër seksi, apo diçka të nuk flitet. Kjo është diçka që është gjërat për të shitë, gazetat janë për të shitë. Dhe nuk duhet bosh shumë kupton acarosh, unë as jes acarom dhe pavarësisht se kush është, apo kush të jetë, apo kush ka qenë, është diçka që ato mbajnë me veten time. Por që titulli ka qenë një bombë. Dhe ishte një përgjithësi, a kam pas një jetën tim në herë deputet apo biznesmene. Unë kam një karierë që bën 20 e ca vite që jetoj në botë. Shqipërinë, Amerikë, Australi, Itali, gjithë botë. Dhe do të thomë që duhet të kenë pas. Shiko, pse mos e sqarojmë pak? Unë jam e bindur, ka shumë portale që e ndjekin me kujdes Wake Up-in, çdo gjë që do thuash ti, dikush mund ta pasqyrojë, ke një moment ku mund ta thuash vërtetën. E vërteta është. E ke bërë për të tërhequr vëmendjen? Ka ndodhur vërtet një natë me një deputete? Unë akoma po ta shpjegoj. Gjatë ditëve që je në Tiranë, është e vërtetë që ju keni kaluar një natë. Unë akoma po ta shpjegoj që unë nuk e kam bërë për tërhequr vëmendjen. Intervista ka qenë për jetë, diçka çfarë po bën në moment për momentin, ishte për fotot që po e shohim në këto fasetin fotografi që kam bërë për dy revista, një në Australi dhe një në Shqipëri, nuk ka pas lidhje me deputetën fare. Po nga që unë tërhek shumë vëmendje pjesa trupit edhe mosha mbas. Jo, tani vëmendjen e ke tërhequr me deputetën, me të drejtën. Deputetët tash lindin sepse nga ato pyetje që ishin brenda, a ka rastisht në jetën të ketë se kesh pas një deputet apo një biznesmen, thash edhe mund të kem pas. Po nuk i thash që kam pas. Okay. Nuk i kam thënë që kam pasë, kështu që ata që na ndigjojnë, ata që na ndigjojnë, ta kuptojnë që nuk kam thënë që kam pasë, kam thënë edhe mund të kem pasë në karrierën time, po se mbaj mend, mos e mpyet. Se unë gjithmonë kam një çfarë. Një fjali që lexova unë që madje nuk kishte kaluar dhe shumë mirë, sikur nuk kishte edhe kënaqur shumë. Jo, unë i thash si ironisë, ke kaluar një natë, se të kishe kaluar dy natë, ishe bëu kryeministra thash. Pse nuk tregojnë histori të bukura këta ditë të bukur, nuk e kuptoj. Dgjoj. Nuk është punë që janë disa gjona që thuhen, dhe gjithë janë që nuk thuhen. Problemi është që atë që kam pasun, apo është, nuk jam personi atyri që ti thëmë në për gazeta apo revista. Edhe si kam thonë, edhe prapë thëmë që si kam thonë. Okay. Në qofë se hapin revistën mje dhe e ledzojnë, se këtu ledzojnë vetëm titullë, obo, u shqit, igu. Të mos lodhe njerëzit kërkojnë emrin, se e disa emra kanë dalë në për tavolina. Po dalim, Që ke bërë deputeteve të bukura e të pa bukura, i ke futur me një sikletë shumë të matë, Alessio, që ta tishë. Më bojë qefi se është bojë qefi deputetës dhe i kam pashe dhe vishën, të është në vazhdojme ndjekë parlamentin dhe vetë të kodë të fundit dhe ishe bojë dhe i qikë si
Ishte bëj stik si e hot. Hot, dhe me thënë. Kjo. Kemi deputete hot, dhe okay, shumë mirë pëse të mos jenë bukura deputete. Dhe shof, kishtë dhe police hot në për, në për qarkullim ka lezet. Okay. Tani, ke kaluar të policet. Okej, okay. Lasim pak për Alesjen. E mbyllëm, nuk ka deputete, nuk ka deputete, qetësoni. Qetësoni. Ai është gentleman, nga Tropoja. Edhe nuk i shqiptar. Nuk i nxjerr në pazar këto privatësi. Po jo. Historitin time. Historia kur ke histori me një femër, ndarse s'ke pas një dashuri, një lidhje dashurie, kupton gjithmonë mbahen sepse është një je një person që je një gentleman, nuk flit. Ai që flet s'bën gjë. Okej. Okay. Ti sa vite u bën në Australi? Kam ikur në vitin 2000 tani. Për ta kuptuar njerëzit, për të asaj që ti merresh me modeling, merresh me management edhe të artistëve. Apo merresh edhe me zhigolizëm. Tash ndaj 1 2 3. Jo, më jep. Zhigolizmi tek mua s'ka ekzistuar asnjëherë. Me këtë batutë sot. E kuptoj. Jam një person që ajo jeta ime mund të kaloj në një Playboy sepse jam një person që lëviz, jam gjithmonë midis femrave, parties apo eventeve të mëdha. Edhe njerëzit mund të mënyrën thonë po ai Playboy, jam kupton. Se ka nuk e marr për keq sepse është jeta. Unë merrem aktualisht me muzikën, organizoj, merrem jetën e këngëtarëve kur vinë në Australi, për shembull jetën e tyre private në moment që marrën koncert, unë jam ai personi që i marr ke restorant, apo ke një diskotekë, apo gjithmonë jeta e tyre private. Sepse këngëtar apo celebrit që i them që janë edhe nga Amerika, unë i quaj kalamajt lastuar. Kupton? Sepse ata janë kalamajt lastuar. Të gjitha kuar na tregon çfarë janë emrat lastuar. Të gjithë ata që ti mund t'i lush muzikën e tyre çdo mëngjes. A po na i thuaj emrat? Me Drake, me Rihanna, me Beyoncé, me Jay-Z, me i ke shoqëruar këto? Justin Bieber, po, kam po po thuaj të gjithë nga ata kam organizuar after party dhe kam jam i futur në jetën e tyre të brendshme si unë i shoh. Si që mendoni për ato të mija që ju mendoni ju, që janë të vërtit, apo se unë di shumë gjërët. Edhe të mendosh vjen të heqë mundje një deputete në Shqipëri. Kjo është interesante, kjo më pëlqen shumë. Mund të kishe bo më shumë lajmë për shumë, po të thoshe që ma lujti syrin Beyoncé. E shef pra. A, shef pra. Po këtu janë, kjo pra është problemi, që këtu jemi në mbyllën vetëm brenda. Jemi në mbyllë brenda në Shqipëri. Nuk mendojmë ta gjona atje që mund të hapim sytë në një mënyrë më të bukur. A do të thosh që po të kishe thënë diçka për Beyoncé do ishte e pabesueshme. Megjithatë, më trego pak më tepër mbi angazhimin tënd. Do thosh që edhe modelingu si sporti e ka një kohë. E, sa vite u bën Alesio që ti merresh me modeling? Unë me modeling ka po të them të ka bën që 97, 98, por problemi që nuk merrem aktualisht. Janë ca oferta që më vinë mua. Edhe kjo lindje e fotove që kam bë tani, se këto janë para 3 javëve, siç e shef me flow kështu. Thash do bëj një set për si kam qenë dhe si jam. Sepse ku bëhet një diferencë? Sepse un tani ato vite kur isha në moshën 27, mens healthy të dikurshëm. Po mens të dikurshëm tani. Dhe kësaj që po shoh fund tani. Jam shumë më fit tani se kur kam qenë atëherë. Si ka mundsi? Sepse është më është bën një stil jete. Në çdo vend që shkoj kam si stil jete, ushqimi, kafja, regjimi, jam kupton, palestra, di se çat pa, di se çat bëj, jam kupton, di se si në rast se duhet për 2 javë të bjem gati për palestra, për duhet i di gjërat. Ka shumë më lehtë në ato momente kur ti i din gjërat, am gjetë bot stil jetë. Po pjesa më e madhe e kësaj që të zhbër stil jetë, vjen një moment që të lodh, pra ti thua, okay, dakor. Tani kam nevojë për të bërë jetën e gjithë, më dalë shtëpishë. E vërtetë se dalë dhe pi, dhe jam edhe pak më fat në tonë, dalë se pi, sepse jeta ime është donat kur dal. Po thua, është ditë shtunë është donat për mua. Sepse tonë mund të ketë një koncert, vazhdo një after party. Prandaj s'ma ke mund t'i pasur mund t'i pasorës ditë natës vetë ç'ndodh. Jeton në after party. Ne nifim me kohën. After party state of mind. E kuptova pra, si ston në Australi, that's why. Okej, okay, po keni një shoqë, keni një shoqë në jetë, keni të dashur. Kam një shoqë është australiane, nuk kam konsideruar akoma që është dashur, por mund shifet. Sepse unë jeta që thash që boj, duhet të kesh edhe duhet të krijosh mundësi dhe asaj. Për momentin biznesi jemi shumë i hapur. Ai femër Shqipëri që e vlerëson shumë që duket e bukur, e mençur, e veçantë. Mund mos jetë deputete, nuk është e thjeshtë. E veçantë. Gjithë ato bukura të veçanta janë çdo femër ka bukurinë e vet. Çdo femër ka të zgjuarsinë e vet. Është e vështirë që ti dallosh një person ti thuash jo po kjo, çdo person ka të zgjuarsinë dhe bukurinë e vet. Në çdo hapse. A bën dashur edhe kërkim për ty në Google, ku natyrisht afërmendsh nëse bën kërkim ka vazhduar të flasë, marrën fjalorin shqip. Po.
Aty pastaj kur dalin titujt shqipi duhet t'ia përkthesh. Si ja bën nëse ka kuriozitet? Thotë, "Or çash çash shkruar për shqip për ty këtu për shkak." Ai tha unë në momentin e parë që më kam njohur, thonë i kam thënë se ti mos më ndonë të ndryshosh. Ti jam ke gjetë në diskotekë zonë shemën duke bo pari, nuk do ndryshosh, do futem zyre. Qartë. Jo i qartë. Çu në diskotekë të ngelëm. Si thon Australi Ferina. Se ta do ndryshoj unë, është puna ime në tarë, në kuptojnë, po kjo ai person në gjetë, ta që nuk mund do marsh nga do më futë në zyre. Së më do potër së do bohëm, së smerë me politikë. Në kuptojnë, apo me gjona tjera, me që në fjala parë të butë se shopë shdo gjove të në politikë tu. Edhe të duke si ku ke fjetur me një politikanë. Po përdirem dhe parasive. Kështu që është puna ndryshime, unë se ndryshoj ato. Flasim për ndryshime të mira. Çfarë sjell në Shqipëri vazhdimisht? Vazhdimisht e sjell ose si më thonë sjell kokën po. Sjell kokën mirë është familja sepse është mami, babi, nipi, mbesa, motra, gjithë ato që është dashuria më e madhe që tjetër është familja. Ti je shef edhe në anglisht kur kanë bërë fjalët familja nuk ka end, për shembull friend ka end, boyfriend ka end apo girlfriend. Vetëm një gjë që s'ka end është familja. Se kisha pa me këtë këndvështrim, ose këtë filozofi? Interesante. Ja, po, më shdo gjë është interesante, gjithë, nga njëherë në lidi. Studimi etimologjik i frazave. Kështë familja s'ka fund asë njëherë. Kështu që edhe unë me mungon, për momentis ma shumë viteve që mu së mungon asë gjë andej, për vetë me gjë që është munges është familja. Apo të flasë shqip në rrugë, me shok të mi, apo me shok të vjetër. Ka komunitet shqiptarë në Australi? Ka një komunitet i cili është një komunitet i mirë nësa dihune edhe kanë organizimet e tyre. Këte kuptojmë her pasere nga artistë ndryshëm cilët edhe ti di që e bë, se me thonë, bridge, e bë ur që shkrinë të knaqin komunitetin shqiptar atje. Si e tonë komunitetin shqiptar përgjithisht në Australi? Aty kanë shumë vide që kanë qenë mas luftës dytë botënore, pa aqë sa dihune. Të thomë drejtën, unë nuk nga jeta ime nuk njofë, po dhe s'njofë shumë. Unë njëherë që më ka rastisë të mbledhen të komuniteti ka qenë kur kur ka ardhë Vesta dhe Big Basta, ajo ka qenë, sepse njife me ta. Dhe me tje po një gjoj gjithmonë, se i një gjoj. Po komitet është i madhë, dhe janë akoma ma të traditat e vjetra, më kuptonë që i kanë të traditat e shqiptarëve vjetra, kush ka ngellë akoma atyre. Po është komitet i fort dhe janë të mirë pritu. Sa ditë dorish? U këtu jam dhe me datën 17, pas ta jam për Miami për Music Conference. Oke, atëherë, me ndohë dhe në datën 17 ka ditë që t'janë zirësh dhe emri. Shiko, tani këmë, kam përshdoj unë e kuptova që nuk ka patur realisht gjatë ditëve një deputete në jetën tënde. Të kanë kishë kuptuar. Oh, mja, ma beti deputete. Më të sqarojnë se të mos të abuzojnë me tituj. Një gjë, po më ndonë ku isha mramë, se s'po më kujtohet. Ti thjesht nuk e kujton, më. Ku isha mramë, nuk po më ndonë kujtohet. O, di që jam zgju, kam marrë direkt e wake up. Do një deputete që duket e bukur në parlament? Po tani dhe vishën ndryshën të do, mendojnë janë gjitha deputete. Ti mendojnë që po ta luin ty, a? Me kështu, pra. Sa gabim e ke. Oke. Ishte mene Alessio Alia. Faleminderit që ishe në program. Faleminderit dhe ju. Shifemi shumë shpejt. Shifemi shumë shpejt. Po pëshef të din Tiranë. Kemi ardhur në fund gjithëve, ju urojmë të kalojnë një ditë mirë feste edhe ju presim sërish nesër mëngjes për zimin e përbashkët. Sot është një ditë pushimi, gjithsecili organizon si ka dëshirë. Ditën e mirë. Gëzuar ditën e verës.